Këngëtari Luiz Eili dhe moderatorja Chiara Tito kanë ndarë me ndjekësit disa pamje nga shtëpia e tyre e re, ku do të jetojnë më njëherë pasi vajza të vijë në jetë. Banesa e tyre ndodhet në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë dhe çifti ka vendosur të ndajë me ndjekësit një pjesë nga pamja e saj, ndërkohë që meraku i Luizit është shlyerja e pagesës për ndërtimin e saj. Edhe pak edhe hymte shtëpia e re. Je duke mbuluar, ha? Edhe pak kur të dalë vajzukja në balkon me mu. O Zot, u bëm edhe ne me shtëpi, po ju atregoj një pjesë të vogël. Gjithçka në rregull, e kemi bërë edhe me parket. Tani na ka mbetur veç me e pagu, shprehet Luizi. Çifti her pas here ka ndarë pamje nga ndërtimi i shtëpisë së tyre të re, të cilën e kanë rezervuar më një herë pas daljes së Luizit si fitues nga shtëpia e Big Brother. Me ardhjen në jetë të vajzës dhe tashmë me shtëpinë e tyre të re, familja duket edhe më e plot. Një pjesë vogël këtu, një pjesë vogël këtu. Po ja tregoj pjesë vogël këtu, çfarë më. Pjesë vogël. Kena vogël. Kena shtrullë parketin. Tanë në gjithë shënë regullë, vesh të shi kanë metë, kanë metë veç pjesë a mu pagu, do me ta. Gjane të vogël.